e cila përfaqëson vetë ata dhe interesat e socialistëve në Shqipëri. Sot dua të ndaj me të gjithë ju që Lëvizja Socialiste për Integrim vazhdon të ngrihet në përgjegjësinë e asaj force politike që në 2010-ën ju dha qytetarëve shqiptar liberalizimin e vizave, atë për të cilën Edi Rama prej vitesh e bllokonte. I kujtoj Ramës dhe gjithë shpurës të tij deklaratat publike që bënte që mos liberalizoni vizat për shqiptarët, sepse do të ikin mbi 1 milion shqiptar nga Shqipëria. Dhe në të vërtetë nuk ikën 1 milion shqiptar. Dhe vetë grafiku i Ramës që ndroi me vrap në asamblenë e tij tregon që në 2010-ën ju dha qytetarëve shqiptar liberalizimin e vizave, atë për të cilën Edi Rama prej vitesh e bllokonte. I kujtoj Ramës dhe gjithë shpurës të tij deklaratat publike që bënte që mos liberalizoni vizat për shqiptarët, sepse do të ikin mbi 1 milion shqiptar nga Shqipëria. Dhe në të vërtetë nuk ikën 1 milion shqiptar. Dhe vetë grafiku i Ramës që ndroi me vrap në asamblenë e tij tregonte që shqiptarët përkundrazi në momentin e liberalizimit të vizave dhe gjatë kohës që ai qeveriste së bashku me Lëvizjen Socialiste për Integrim, largimi i të rinjve dhe të rejave ishte në numrin më të vogël, por nga 2017-a, kur mori kazanin, kusin, tepsin, të xhere, garush dhe gjitha çfarë për cilat ai ka dëshirë të ndajë jetën e tij, rritja ishte në stratosferë dhe më shumë se në vitin 1992. Dhe me vrap janë ndryshoi regjia dhe e çoi tek digitalizimi i famshëm i tij. Dua të them dhe të ripërsëris dhe njëherë atë që tha Zoti Rama, mos pranimin e koalicionit Lëvizje Socialiste për Integrim për të vazhduar një mandat të dytë me sektin e rilindjes është një nga vendimet më të mira që Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë, sepse kjo do të ndante një herë dhe për gjithmonë zullumin dhe llumin që Rama kishte futur jo vetëm qeverinë shqiptare, por dhe Partinë Socialiste dhe gjithë shqiptarët në varfërinë që vinte më pas. Dua të falenderoj të gjithë të rinë dhe të reja të Lëvizje Socialiste për Integrim, gjithë mbështetësit e Lëvizje Socialiste për Integrim, të cilët i kanë kallur datën Edi Ramës, sa që gjithë fjalimi i tij i kushtoheshte Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Monikës. Nuk po merren për presidenti, se presidenti ja kthen vetë përgjigjen. Me thënë të drejtën, aq herë sa ka përmendur emrin tim Edi Rama në fjalimin e tij, nuk më ka thënë Ilir Meta të duam në kaq vite. Edi Ramën tashmë e shoqëron frika e humbjes, por e shoqëron frika e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse socialistët gjejnë veten në Lëvizje Socialiste për Integrim. Nuk mund gjejnë dot veten aty ku tashmë sot ngjyra e Partisë Socialiste nga ngjyra kuqe është kthyer në ngjyrë mavi. Socialistët janë kthyer në ushqim për i henat e oligarkëve, socialistët janë kthyer në ushqim për sektin e rilindjes, socialistët tashmë janë kthyer në një viktim e uzurpimit dhe grabitjes së vlerave të Partisë Socialiste. Urrejtja e Edi Ramës në Partisë Socialiste nuk mund të shuhet. Ajo ka filluar që në vitin 1992, kur kërkonte nxjerrjen nga shligjit të Partisë Socialiste. Dhe jam e bindur që të gjithë profesorët, edhe ata që fëmijët e tyre i kanë deputet në parlament sot, apo niprit dhe mbesat e tyre i kanë deputet sot në parlament, e mbajnë mend mirë se si klithte në për gazeta, apo dhe në për televizionet shtetërore që drejtoheshin atë kohë nga Sali Berisha, për nxjerrjen jashtë ligjit të Partisë Socialiste apo për varjen në litar të komunistëve që ishin pjesë e Partisë Socialiste.